Këto janë dëmë që shkaktoj tërmeti mëngjesit të së premtës në fshatin Topojan të Bulqizës, aty ku edhe ishte epicendra tërmetit me magnitud 4.5 të shkallës Richter. Banorët dolën nga shtëpitë të friksuar, ndërsa vërejnë të qara në mure e kolona. Kam dalë nga shtëpia, e shife, unë që më fitim shehu, kam frikë me shumë dëmë. Kolonë ka prishtu, më ushtem kjo kolonë, më bje komplet shtëpia në tokë. Të paktën 14 shtëpi janë dëmtuar, ndërsa zyrtarët kanë dalë në teren për verifikimin e situatës pas një mbledhje të jashtëzakonshme të shtabit të emergjencave të thirrur nga prefekti. Ka bërë dëmë edhe në vende të tjera. Kështu që pasojat e tërmetit dihet kur bien, edhe aq më tepër me një godi që është e vjetër edhe e amortizuar. Ne kemi ngritur shtabin e emergjencave me urdhër të kryetarit të bashkisë. Jemi në kontakt të vazhdueshëm me ato për të vlerësuar situatën në terren. Deri në mëzditë u regjistruan 6 lëkundje të tjera nga Instituti i Gjeoshkencave, të gjitha me epiqendër 12 kilometra nga Bulqiza. O friksut nga tërmeti? O frekëm gjathë, mo. O frekëm gjathë, mo. Shumë, dy herë, mo. O, fushim adhore, e s'na pojtë, ne. Sizmiologu Edmond Dushi tha për Radio Televizionin Ora se tërmetet e tila shkaktojnë dëme. Ajo që farë ndodhi dhjet, situata në Verilindje është aktive në aspektin sizmik. Kemi një aktivitet që ka fillu qysh dje, ka filluar në orën 0, le të themi në orën rreth orës 5 mbasdite dhe ka përvijuar deri në mëngjes. Sipas llogaritjeve tona, magnituda është 4.5 shkallës Richter. Lëkundjet sipas të dhënave të Qendrës Europiane Sizmiologjike janë ndjerë edhe në Maqedoninë e Veriut, Kosovë dhe Greqi.